Publikimi i kablogrameve të Wikileaks mendohej se ishte skandali më i madh i dekadës, por bota është tronditur nga dalje në dritë e skemës që tregon se si individ dhe kompani, mes të cilve edhe shqiptare, shmangin taksat. Një portal online i quajtur Offshore Leaks Database zotron qindra mijëra të dhëna që tregojnë se korporatat të ndryshme që e zhvendosin kapitalin e tyre në vendet e parajsave fiskale kanë shmangur trilion dollar të tërë për gjatë disa dekadave. Gjithçka në lidhje me skandalin e zhvendosjes së kapitalit në parajsat fiskale që njihet si offshore është publikuar nga konsorciumi ndërkombëtar i gazetarëve investigativ. Në këto lista përfshihen individ, miliarder, oligark, emir e princer, të cilët kanë hapur llogari në këto destinacione, si dhe korporata shumë komshe nga thuajse çdo kontinent. Në të dhënat e publikuara del edhe emri i 7 kompanive shqiptare të cilat janë shoqëri me përgjegjësi të kufizuar ose siç njihet ndryshe SHPK. Në këtë skem sqarohet shembulli se si njëra kompani shqiptare bashkëpunon me entitete të tjera që e zhvendosin jashtë kapitalin, si dhe me zyrtarë të bankave në parajsat fiskale. Ndërkohë që mbeten ende për të zbuluar detajet të tjera të këtyre skemave abuzive. Në një raport të vitit 2012, Rrjeti për Drejtësinë e Taksave zbuloi se pasuria e krijuar nga zhvendosja e kompanive në këto parajsa fiskale shkon nga 28 deri në 32 trilion dollar, e barazvleshme me 2 vite të prodhimit ekonomik të SBA-ve. Sipas këtij rrjeti, evazioni fiskal i korporatave dhe individëve është një sistem nëntokësor që mund të krahasohet me atë që astrofizikantët e cilësojnë vrimë zezë, por këtë herë flitet për dëmet që pëson ekonomia botërore. Sipas rrjetit, nga mbledhja e këtyre parave mund të siguroheshin qindra miliarde dollar çdo vit në buxhete të ndryshme kontare si ardhur prej taksave. Ky database ka siguruar dokumente që mbulon një periudhë 30 vjeçare të shmangjes së taksave. Kompanitë dhe individët i kanë zhvendosur llogaritë tyre në vende si ishujt britanik Virgin, ishujt Cayman, ishujt Cook, Singapore, Hong Kong, Samoa, Malajzi e destinacione të tjera. Dokumentet për nxjerrjen e këtyre historive kanë nisur të përdoren në prill të këtij viti dhe në to thuhet se përfshihen edhe politikan nga Kanadaja, Franca e vende të tjera, të cilat kanë hapur llogari bankare në parajsat fiskale për të shmangur taksat. Sipas përkufizimit, parajsat fiskale janë vende që ofrojnë trajtim të favorshëm për taksat, për aktivitetet e kompanive apo individëve brenda vendeve të tyre përkatëse. Shpesh këto shtete ofrojnë taksa zero ose pranë zeros dhe bëjnë shumë pak pyetje për origjinën e parave. Vende të tilla ka edhe në Europë, si Zvicra, Austria apo Luksemburgu. Bashkimi Evropian po lufton fort që këta shtete të heqin dorë nga sekreti bankar. Në disa raste, bankat të këtyre vendeve janë gjobitur rënd nga autoritetet e huaja, kryesisht ato amerikane, për fshehjen e llogarive nga të cilat kryhet ky evazion i madh fiskal. Mes personave të përmendur se janë përfshirë në këtë skandal është edhe drejtori i përgjithshëm i Raiffeisen Bank, Herbert Stepich. Sipas mediave, ai u largua nga posti pas raportimeve se kishte lidhje me një numër të madh llogarish offshore. Skandali i zhvendosjes së kapitalit në parajsat fiskale për të shmangur taksat pritet të jetë edhe në fokus të samitit të javës së ardhshme të 8 vendeve më të zhvilluar në botë, G8, që mbahet në Britaninë e Madhe.